Fjala e Perëndisë është për ne, vëllezër, aleluja. Në çfarëdo lloj situate, fjala është për mua. Dhe kështu duhet ta marrim që të gjithë, vëllezër, aleluja. Po flet Zoti me fjalën e Perëndisë për mua. Lavdi emrit të shenjtë. Në letra Romakëve, kapitulli i dytë, vëllezër, 11 vargjet e para. Ta shohim me vëmendje vëllezër. Çdo varg, çdo fjalë që Zoti do të na japë, sepse është e çmuar, vëllezër, aleluja. Dhe është ushqimi ynë. Sido që të jetë, është ushqimi ynë që unë kam nevojë, aleluja. Prandaj do lavdërojmë Zotin për fjalën që Zoti motra dhe vëllezër, aleluja, do të na japë. Prandaj o njeri, cilido të jesh ti që e gjykon, je i i pafalshëm, sepse në këtë që gjykon tjetrin, dënon vetveten. Sepse ti që gjykon, bën të njëjtat gjëra. Por ne dimë se gjykimi i Perëndisë është sipas së vërtetës mbi ata që bëjnë gjëra të tilla. Dhe mendon vallë o njeri që gjykon ata që bëjnë të tilla gjëra që dhe ti i bën, t'i shpëtosh gjykimit të Perëndisë? Apo i përçmon pasuritë e mirësisë së tij, të durimit dhe zemërgjerësisë së tij, duke mos njohur që mirësia e Perëndisë të prin në pendim? Por ti, për shkak të ashpërsisë sate dhe të zemrës së papenduar, po mbledh për veten tënde zemërim, për ditën e zemërimit dhe të zbulesës së gjykimit të drejtë të Perëndisë, që do ta shpaguajë secilin sipas veprave të tij. Jetë të përjetshme atyre që kërkojnë lavdi, nder e pavdekësi, duke ngulmuar në vepra të mira, ndërsa atyre që kundërshtojnë e nuk i binden së vërtetës, por i binden padrejtësisë indinjatë dhe zemërim. Mundim dhe ankth mbi çdo shpirt njeriu që bën të ligën, judeun më parë e pastaj grekut, por lavdi, nder dhe paqe cilitdo që bën të mirën, judeut e më parë e pastaj grekut, sepse tek Perëndia nuk ka anësi. Amin. Deri këtu, vëllezër. Jezus Krishti, vëllezër, aleluja, erdhi të bëjë një vepër, jo për veten e vet, motra dhe vëllezër, aleluja. Erdhi të bëjë një vepër shpëtimi për ne të gjithë. Sepse dashuria e Perëndisë është kaq e madhe për njeriun, motra dhe vëllezër, aleluja, sepse është krijesa më e dashur e Perëndisë, ta bëjmë njeriun, tha Perëndia, sipas shëmbëlltyrës tonë. Dhe ta bëjmë njeriun sipas shëmbëlltyrës së Perëndisë, ky është vullneti i Perëndisë, që njeriun, motra dhe vëllezër, aleluja, ta kthejë përsëri sipas shëmbëlltyrës së Perëndisë. Ne ramë, motra dhe vëllezër, aleluja, në parajsë të gjithë e dimë nga mosbindja në fjalën e Perëndisë dhe trashëguam mëkatin brez pas brezi. Por dashuria e Perëndisë për këtë njeri, motra dhe vëllezër, që e krijoi sipas shëmbëlltyrës së vet, don që ta shpëtojë njeriun. Dhe çfarë bëri motra dhe vëllezër, aleluja? Dërgoi të vetëmlindurin Bir Jezus Krishtin, që çdo njeri që beson në të të mos humbasë, por të ketë jetë të përjetshme. Kjo është dashuria e Perëndisë, vëllezër, aleluja, në kryq të Golgotës. Dhe mos harroni vëllezër një gjë. Në kryq, përpara se të shkonte në kryq, vëllezër, në Gjestemani ishte. një dialog me, me Zotin. Jezus Krishti, duke folur motra dhe vëllezër me Zotin, i tha, o atë tha, largoje nga mua këtë kupë, por vullneti yt të bëhet, jo i imi. Çfarë biseduan motra dhe vëllezër? Çfarë ishte kjo bisedë? Nuk ishte motra dhe vëllezër, aleluja, mundimi që do të merrte Jezus Krishti. Nuk ishin të fyerat, të sharat, të goditurat, motra dhe vëllezër, këtë kupë që nuk mund ta pinte dot Zoti. Kupa që nuk desh motra dhe vëllezër ta pinte ishte ndarja e Jezus Krishtit nga Perëndia, motra dhe vëllezër. E Jezus Krishtit njeri, sepse në kryq të Golgotës do të mblidhej gjithë mëkati i botës, vëllezër, aleluja, e falënderojmë Perëndinë, dhe Perëndia që është i drejtë, që dënoi, thotë, birin e tij, motra dhe vëllezër, aleluja, është i drejtë, nuk ka anësi, Perëndia ktheu kokën. Dhe ne dëgjuam motra dhe vëllezër, ili, ili, lama sabakthani. O atë, përse më braktise? Sepse, kur ati motra dhe vëllezër është i drejtë që të gjykojë të vetëmlindurin bir, për mëkatin që mori tonin motra dhe vëllezër në kryq të Golgotës, në trupin e tij, dhe nuk mundej motra dhe vëllezër, aleluja, çfarë diskutimi u bë? Ati mund t'i thoshte motra dhe vëllezër, aleluja, Jezus Krishti, ngjitu. Por të gjithë këta që ti ju fole, do shkojnë në ferr. Ti mund të vish tek unë. Kjo është kupa që unë po t'i jap. Nëse dëshiron që të gjithë këta të shkojnë në ferr, eja tek unë. Ti ishe këtu. E kuptoni motra dhe vëllezër dhe atëherë tha Jezus Krishti i yti të bëhet, jo i imi. Unë për ata do vete të flijoj jetën time. Shiko çfarë vepër të madhe motra dhe vëllezër bëri Zoti në kryq. Për të gjithë ata që do ta ndjekin Jezus Krishtin, që e duan Jezus Krishtin motra dhe vëllezër, aleluja. Por fjala e Perëndisë që është pasqyra jonë vëllezër, aleluja, është shumë e rëndësishme që ta jetojmë fjalën e Perëndisë. Të ecim me fjalën e Perëndisë. Të jemi seriozë motra dhe vëllezër në fjalën e Perëndisë. Sepse në kryq të Golgotës vëllezër, aleluja, u bë një flijim i madh. U bë për mua. U bë për ne të gjithë motra dhe vëllezër, aleluja. Një pa mëkat motra dhe vëllezër, aleluja, u kryqëzua në vendin tim. Dhe u bë një shkëmbim i madh. Na dha motra dhe vëllezër jetën e përjetshme dhe mori vdekjen tonë. Dhe thotë Zoti, të gjithë ata motra dhe vëllezër, aleluja, që do ta pranojnë Jezus Krishtin si Zot dhe shpëtimtar, janë bij të Perëndisë. Pasqyra jonë motra dhe vëllezër, aleluja, në krishtërim është vetëm Jezus Krishti. Nuk ka shembuj motra dhe vëllezër të tjerë. Krishti është pasqyra ku ne do të shohim veten tonë, vëllezër. E falënderojmë Perëndinë. Prandaj o njeri, cilido që ti jesh, i drejtohet kishës, ju drejtohet atyre që dëshirojnë të ecin sipas vullnetit të Perëndisë. Ti që gjykon, je i pafalshëm. Sepse në këtë që gjykon tjetrin dënon vetveten. Shikoni me vëmendje, vëllezër. Ti që gjykon tjetrin, Perëndia thotë je i pafalshëm. Nuk të fal dot. Po Zoti është dashuri motra dhe vëllezër, aleluja. Si nuk na fal motra dhe vëllezër? Këtu na na sjell diçka për të kuptuar të gjithë. Mos gjykoni. Je i pafalshëm. Nuk. Nuk mund të të falë dot Perëndia, motra dhe vëllezër, nëse ti gjykon vllai motrën. Nuk mund, thotë motra dhe vëllezër. Gjykon tjetrin. Urdhërimi që na ka dhënë Perëndia, të gjithë ata që e duan Perëndinë, cili është urdhërimi më i madh, tha Judenjtë, motra dhe vëllezër, që ne ta zbatojmë? Duaje Perëndinë, Zotin tënd me gjithë shpirtin tënd, me gjithë mendjen tënde dhe të afërmin posi vetveten. Ky është urdhërim dhe nuk ka tjetër urdhërim nga Jezus Krishti për të krishterët, motra dhe vëllezër, aleluja. Duaje të afërmin tënd porsi vetveten. Nuk duhet të gjykojmë motra dhe vëllezër, aleluja, kur shikojmë diçka, fjala e Perëndisë thotë ki kujdes, nuk duhet të gjykojmë njëri tjetrin. Duhet të lutemi në Zot motra dhe vëllezër, aleluja, për njëri tjetrin. Lutuni pa pushim, thotë Zoti. Kjo është urdhër nga Perëndia. Dhe të duam motra dhe vëllezër, aleluja, vëllezërit është urdhërim. Pa gjykuar motra dhe vëllezër askënd. Pse motra dhe vëllezër nuk duhet të gjykojmë? Zoti kur u kryqëzua motra dhe vëllezër, aleluja, tha, fali o atë, sepse nuk dinë ç'bëjnë këta. Po, Jezus Krishti u lut motra dhe vëllezër i tha atit vetëm për ata njerëzit që ishin atje. Për ata që e shanin dhe e pështynin. Jo motra dhe vëllezër. Fali të gjithë ata motra dhe vëllezër, aleluja, që do të bëjnë të njëjtin veprim. Si mundet të na falë motra dhe vëllezër, aleluja? Çdo njeri që beson në atë që Perëndia ka dërguar, në Jezus Krishti, do të thotë pendim, vëllezër, aleluja. Dhe pendimi, vëllezër, është ai që e fal njeriun. Pa gjykuar motra dhe vëllezër, aleluja, askënd. Vetëm nëse unë pendohem, vetëm atëherë Jezus Krishti, motra dhe vëllezër, aleluja, më pastron me gjakun e tij dhe unë jam i falur nga Perëndia. Jezus Krishti sado të dojë të më falë motra dhe vëllezër aleluja nuk mund nëse unë nuk pendohem nëse unë i jap vetes time të drejtën gjykoj tjetrin sepse i jap të drejtë vetes prandaj gjykoj tjetrin dhe Zoti thotë ku është e drejta e Jezus Krishtit Ai thotë fal dhe shembulli ynë është falni Falni çdo njeri motra dhe vëllezër, aleluja. Po me atë ç'do të bëhet, nuk ke punë ti se ç'do të bëhet me atë. Që ti thot të jesh i falur motra dhe vëllezër, aleluja, nga Perëndia. Por ne dimë se gjykimi i Perëndisë është sipas së vërtetës mbi ata që bëjnë gjëra të tilla. Gjykimi i takon Perëndisë thotë motra dhe vëllezër aleluja pranoni thotë Zoti t'ju bëjnë padrejtësi pranojeni është më mirë ta pranosh kur tjetri të bën padrejtësi dhe ti të thuash fale atë se sa ta gjykosh motra dhe vëllezër aleluja mund të kesh të drejtë Por nuk mund motra dhe vëllezër aleluja e dini një gjë e mrekullueshme dëgjova motra dhe vëllezër aleluja që të marrësh bekimet e Zotit vëllezër të marrësh bekimet e Zotit bekime të mëdha nga Perëndia nuk mund të shikosh lart dhe të hypësh lart janë poshtë motra dhe vëllezër sa më i përulur të jetë njeriu aq më bekim të madh do të marrë nga Perëndia. Sepse Perëndia e përuli motra dhe vëllezër aleluja Jezus Krishtin. Deri thotë në vdekje në kryq motra dhe vëllezër aleluja. Kështu duhet të jenë të ngjashëm të gjithë ata që e duan Perëndinë. Si bij të Perëndisë vëllezër, si trashëgimtarë të fronit të Zotit. E falënderojmë Perëndinë. Është një çmim shumë i madh, vëllezër, aleluja, që Perëndia ka bërë në ne. Që ne jemi sot këtu, motra dhe vëllezër, aleluja. Në këtë vend ku banon Zoti. Banon Zoti, po motra dhe vëllezër, sepse Zoti është besnik, aty ku janë mbledhur në emrin tim, unë jam aty. Dhe pagon Zoti vëllezër, aleluja. Dhe frika dhe dridhja është vëllezër, aleluja. Eci sipas vullnetit të Perëndisë, se mos e lëndoj të dashurin tim, Zotin tim, motra dhe vëllezër, aleluja, që më bleu mua me gjakun e tij, se mos e lëndoj me veprimet e mia, Gjykimin do ta japë Perëndia, vëllezër, aleluja. E falënderojmë Zotin. Dhe mendon vallë o njeri që gjykon ata që bëjnë gjëra të tilla, që dhe ti i bën, t'i shpëtosh gjykimit të Perëndisë. Apo i përçmon pasuritë e mirësisë së tij. Dëgjoni me vëmendje, vëllezër. Të durimit të zemërgjerësisë së tij, duke mos njohur që mirësia e Perëndisë të prin në pendim. Mirësia e Perëndisë është që ty të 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 udhëheqë në pendim, motra dhe vëllezër. E falënderojmë Perëndinë. Ky është vullneti i Perëndisë. Lavdi emrit të shenjtë. Ne të na prijë në çdo gjë, në çdo situatë, motra dhe vëllezër, në pendim. Pa perënduar dielli, thotë Zoti motra dhe vëllezër, aleluja, në çdo gjë që të ketë ndodhur me ty, me jetën tënde, me këdo, ulu në gjunjë dhe thuaj, Zot falmë, Zot kam gabuar, dhe Zoti do të të çlirojë, gjaku i Krishtit, të ka çliruar, motra dhe vëllezër, kur ti shkon me pendim, je e pastër, je e shenjtë, vetëm kur ti pendohesh. Nëse ti i jep të drejtë vetes, po na mëson fjala e Perëndisë, ke gjykuar motra dhe vëllezër, aleluja, dhe nuk mundet, Zoti nuk mund të veprojë. Jezus Krishti që është avokati ynë me Perëndinë, nuk mund të veprojë. Kur vepron Jezus Krishti? Vetëm në një zemër të penduar, vëllezër. Kur ti pendohesh, Zoti thotë për këtë kam derdhur gjakun. Kushdo që pendohet, Është i shpëtuar motra dhe vëllezër aleluja. Lavdi emrit të shenjtë. Por ti, për shkak të ashpërsisë së zemrës sate dhe të papenduar, po mbledh për vete një zemërim për ditën e zemërimit dhe të zbulesës së gjykimit të drejtë të Perëndisë. Për shkak të ngurtësisë së zemrës tënde. Ti po mbledh, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, një gjykim, një zemërim të Perëndisë për ty. Sa kujdes duhet të shohim motra dhe vëllezër, aleluja, të tregojmë për veten tonë, për shpëtimin tonë. Kam një zemër të ngurtë, thotë Zoti. Kur unë s'e fal vëllain, Kam një zemër të ngurtë. Për shkak të ngurtësisë së zemrës tuaj, thotë. Ti po mbledh zemërimin e Perëndisë. Ki kujdes, motra ime, thotë Zoti vëlla. Ki kujdes, eja në vete, se Zoti kërkon njerëz të tillë. Krejt ndryshe, motra dhe vëllezër nga karakteret që ne jemi mësuar. Jo, motra dhe vëllezër, një karakter të përulur do Zoti. E falenderojmë Perëndinë. Që do të shpaguajë secilin sipas veprave të tij. Sipas veprave që ka bërë çdo njeri, Zoti është ai që do ta shpaguajë, që do t'i japë shpërblim motra dhe vëllezër, aleluja. Dikujt thotë motra dhe vëllezër për vepra të mira, do ta shpërblejë Zoti, Dhe dikujt motra dhe vëllezër aleluja do t'i japë shpagimin për atë çka ka bërë. Mos harroni, Zoti është i drejtë. E po, kaq do më falë Zoti, jo motra dhe vëllezër. Zoti nuk mund. Nëse ne nuk pendohemi, ne nuk marrim dot falje. E zgjerojmë rrugën motra dhe vëllezër dhe themi, s'ka gjë, Na dhe të tjerët ecin kështu edhe të tjerët mendojnë kështu dhe ne e zgjerojmë. Po Zoti në fjalën e Perëndisë thotë, ai që do të kalojë nëpër rrugë të ngushtë, e ngushtë është rruga, thotë Zoti, por të çon në jetë të përjetshme. Dhe ne kemi zgjedhur të ecim me Zotin në këtë rrugë të ngushtë, vëllezër. E falënderojmë Perëndinë. Është ai që do të na udhëzojë, do të na drejtojë. Është ai që thotë do t'ju jap forcë për të kaluar në këtë rrugë, vetëm mbështetu tek unë. Zbato fjalën e Perëndisë. Të mbështetemi në Zot, fryma e Perëndisë do ta bëjë këtë vepër vëllezër. Nuk e bën dot njeriu. Pa frymën e Perëndisë, ju s'mund të bëni dot asgjë, thotë Zoti. Nuk mundet motra dhe. Çfarë është fryma e shenjtë motra dhe? Fryma e shenjtë është fuqi që do të vijë mbi ju. Zoti na thotë në fjalën e Perëndisë, fryma e shenjtë është fuqi që do të vijë në ju për të bërë vullnetin e Perëndisë, sepse njeriu vetë nuk mund ta bënte, kishte ligjin motra dhe, e dinte mëkatin motra dhe vëllezër aleluja, dhe qëndronte në mëkat sepse bëj atë që nuk dua ta bëj, sepse jam në mish tha apostulli Pal, dhe nuk kam fuqi, por lavdërojmë Perëndinë, që erdhi u flijua për ne motra dhe vëllezër aleluja. Derdhi gjakun e tij për ne dhe për ne motra dhe vëllezër dërgoi frymën e Perëndisë që të bëjë këtë vepër. Ai thotë Zoti, fryma e shenjtë do t'ju mësojë, do t'ju udhëzojë, do t'ju drejtojë, do t'ju kumtojë të gjitha gjërat që unë ju kam thënë. Jetë të përjetshme atyre që kërkojnë lavdi, nder e pavdekësi, duke ngulmuar në vepra të mira, ata që bëjnë vepra të mira, thotë, do t'ju japë Zoti, thotë motra, jetë të përjetshme. Ndërsa atyre që kundërshtojnë e nuk i binden së vërtetës, kush e vërteta? Fjala e Perëndisë, vëllezër, aleluja. Jezus Krishti. Por i binden padrejtësisë, indinjatë dhe zemërim. Është i indinjuar Perëndia me sjelljen time. Nëse unë nuk jam penduar dhe nuk kam kërkuar falje, motra dhe vëllezër, aleluja. Zemërohet. Mbledh zemërim njeriu, zemërimin e Perëndisë, vëllezër. Sot është ora që të gjithë motra dhe vëllezër, aleluja, t'i kërkojmë falje Perëndisë. Për njëri tjetrin sepse flasim motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe nuk duhet të flas për bijën e Perëndisë, për birin e Perëndisë, motra, sepse nuk më pëlqen mua. Urdhërimi i Perëndisë është ta dua, asnjë gjë tjetër më shumë se kaq. Dhe unë duhet ta zbatoj që të jem motra dhe vëllezër i pëlqyer në sytë e Perëndisë. Se ç'do të bëhet me atë, ai ka rrugën e vet motra dhe vëllezër, ka Zotin e vet, aleluja, dhe Zoti do të veprojë me. Unë ç'duhet të bëj? E falenderoj Perëndinë. Mundim dhe ankth mbi çdo shpirt njeriu që bën të ligën, judeut më parë e pastaj grekut. Por lavdi, nder e paqe cilitdo që bën të mirën, judeut më parë dhe pastaj grekut, sepse tek Perëndia nuk ka anësi. Tek Perëndia, motra dhe vëllezër, aleluja, nuk ka anësi. Po ne jemi të kishës pentikostale, motra dhe vëllezër, aleluja, Zoti do na marrë të gjithëve, jo motra dhe vëllezër, aleluja. Nuk do marrë Zoti tabela. Nuk do marrë Zoti motra dhe vëllezër, aleluja. Zoti do zemra. Ma jep zemrën, thotë Zoti, biri im, bija ime, që unë ta pastroj. Që unë ta pastroj dhe ta vendos në vendin ku duhet, motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe Zoti thotë, eja tek unë, ma jep zemrën, thotë. Ta pastroj unë me gjakun e birit, motra dhe vëllezër, aleluja, dhe ne të jemi bij të Perëndisë. Ky është qëllimi, motra dhe vëllezër, i thirrjes tonë hyjnore. Ata që kanë këtë shpresë, thotë Zoti, se do shikojnë qiellin, le ta pastrojnë veten nga çdo ndyrësi, motra dhe vëllezër. Nga çdo lloj gjë që na mban larg Perëndisë. Mos harroni motra dhe vëllezër, aleluja. Vetëm pendimi. Asnjë gjë tjetër nuk na bën motra dhe vëllezër të shohim lavdinë e Perëndisë. Kur pendohemi, jemi të çfajësuar, vëllezër, aleluja. Pse? Sepse atëherë Jezus Krishti del avokati ynë dhe thotë për pendimin e atij thotë unë u fajësova. Çdo njeri që pendohet do shohë lavdinë e Perëndisë. Amin. Zoti ta bekojë këtë fjalë, vëllezër. Aleluja.